Ça donne. Aș mă tăiem. Se bag ștup, se gama bag tăi. E prim, puni buretiete. Puni două, știi, vine două, mervești, ca dă-me tăi. Ske me dal dhe rikur t'bize. Që e vedin që shë ba, veç këta dhe me ba, me folë si aj, me dan urna... Aj n'ka pështu jetën, he? Aj n'ka kuptu. A ti s'kuptan, kur gja? Rrugën, për ka bot prinë t'ju e jesh, veti... A jasht familja jemi, ti je familja jemi.